Këta dy të rinj nga Holanda, Erik dhe Lisa, që prej 8 muajsh janë në udhëtim. Me mjetin e tyre tip rulota ata kanë përshkuar mijëra kilometra nga Holanda deri në Burrell. Zvicra, Gjermania, Italia, Greqia e Maqedonia e Veriut ka qenë disa nga ndalesat e këtyre të rinjve para se ato të nisnin qëndrimin e tyre prej një muaji në vendin tonë. Erik thot se vizita në Shqipëri ka nisur nga jugu, ndërsa tashmë është radha e Veriut. Ai shprehet se është mahnitur me bukuritë natyrore të matit kur i ka parë gjatë qëndrimit të tyre në Burrell. Hi, I'm Eric. 30 years old from the Netherlands. Shkemi, un jam Erik, 30 vjeç nga Holanda dhe tani jam në Shqipëri. Udhëtimi jon filloi para 8 muajsh në Holandë dhe pastaj filluam të udhëtojmë me makinën tonë të kampingut në Gjermani, pastaj në Zvicër ku qëndruam një muaj gjysmë duke shijuar malet e bukura. Pastaj u futëm në Itali ku sa dolën shenjat e para të lockdownit vendosëm që të shkojmë në Greqi ku ishte akoma e sigurt dhe pas Greqisë u futëm në Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe u kthyem sërish në Shqipëri. Kemi diku të një muaj këtu. Filluam nga jugu i Shqipërisë ku vizituam Sarandën, Vlorën, Gjirokastrën, Beratin, Përmetin dhe Korçën. Pastaj bëjmë një tur të shkurtër në Maqedoninë e Veriut dhe u rikthyem. Dua të shikoj Veriun e Shqipërisë pasi shpresoj se është edhe më i bukur. Kështu që shkuam në Tiranë ku takuam disa njerëz shumë të mirë, të cilët na rekomanduan vendet për të vizituar në Veri. Prandaj jemi këtu në Burrell, ku është një vend fantastik dhe shumë i dashur. Malet që e rrethojnë janë shumë të bukur dhe ka aq shumë gjëra të bukura për të parë dhe për të bërë këtu. Gjëra ndihen më autentike këtu në Burrell se në qytete të tjera si Berat dhe Gjirokastër, ku këta të fundit ndihen më shumë turistik. Dhe kjo pjesë ndihet si Shqipëria e vërtet, na pëlqen shumë. Lisa është me profesion gazetare, por e ka ndërprerë ushtrimin e këtij profesioni për të zbuluar më shumë nga bota ku jetojmë. My name is Lisa and also 30 years old and we are traveling. Emri im është Lisa dhe jam gjithashtu 30 vjeçë, po ne po udhëtojmë përreth Evropës. Un kam pasunuar gjithashtu në televizion në prapaskenë si një producente. Ishte shumë bukur dhe më pëlqente shumë puna. Ndonjëherë u ndjeva sikur dua të shikoj më shumë nga bota dhe jo vetëm të organizoja që të shkoja me skuadrën e punës. Doja ta shija vetë, ta ndjeja si ishte bota. Ta shija nëse unë mund të bëja diçka më domethënëse, më të madhe, dhe doja të kërkoja këtë. Kështu që vendosa të heq dorë dhe të zbuloj çfarë më shkon për shtat. Kështu vendosëm të udhëtojmë në botë që të zbulojmë veten tonë dhe çfarë të bëjmë me jetën tonë. Qëllimi i udhëtimit pritet t'ju sjellë edhe të ardhurë ekonomike. Erik thotë se të gjitha vendet që vizitojnë i xhirojnë me kamera dhe i reklamojnë në sajtin e tyre online. With this trip we try to do separate things. Me këto udhëtim kemi si qëllim të bëjmë disa gjëra. E para është që të gjejmë një qëllim tjetër në jetë dhe jo vetëm të punojmë, por të bëjmë diçka që na bën më të lumtur. Kështu që vendosëm të mësojmë për marketingun digital dhe të nisim biznesin ton, ku kemi në fokus pjesën e turizmit. Duam të zbulojmë Europën dhe të gjejmë gjëra të bukura në vendet e pazbuluara. Këto e bëjmë duke shkruar edhe filmuar. Në Shqipëri ka e shumë gjëra të bukura për të parë dhe ne mendojmë se ja vlen shumë për t'i ndarë me të tjerët dhe ndoshta për t'i ndihmuar ato. Qëndrimi i Erik e Lisa në Burrell do të zgjasë edhe disa ditë e më pas do t'u udhëtojnë drejt qyteteve të tjera të Veriut të Shqipërisë.